Këngëtarja e madhe e ja Ermira në qendër, aty ku ti meriton të jesh. Dhe Mitri Lambert Jorganxhi, Ermira ka ardhur ekskluzivisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës ku ai jeton për shumë vite sa atje me familjen e saj për të qenë pjesë e koncertit për kompozitorin e shquar mjeshtrin e madh Flamur Shehu së bashku me kolegët të tuat. E shoqëroi sot këtu Lamberti vetëm një pjesë të kësaj kënge, Një jetë nga jeta ime, e kënduar 35 vite më parë e solli tani Ermira Babaliu. Mirë se na erdhi Ermira, na pritet të jesh tani. Hajde Ermira! Kur këndonte Ema Qazimi, Liliana Kuzmaj, Irma Libova, kur këndua... Të gjitha që përmonde dhe parashevisi Magu dhe shumë të tjerë, kanë qenë këngëtarë të cilët kanë bashkëpunuar me Flamur Shehu. Do pak të një herë jetën e tyre me Flamur Shehu, por ka disa për tyre që kanë punuar edhe më shumë. Bravo. Ju duhet të fitë për të mirë të të marë. Sa bukur, prandaj ka vlera emisioni. Sot Ermira nuk është vetëm, do të vinë dhe kolegët e saj, por brez më i ri. Do vazhdojmë me prezantimin e Festina Mejzini, Gjakovari që ka ardhur ekskluzivisht po prapër e ditë. Mirë se erdhe. Faleminderit. Është Lejkra, është Ditea, Elios Suli. Fillim të sezonit më vë një dyshek se do fle atje. Ke nevojë ta shih. Shtoj edhe një për mua. Ta shoh që ti. Ta shoh që ti je pjesë e diellës, ti ke hyrë brenda çatis tani, kështu që mirë se erdhe. E disa Arnjeti, një zë i ri që premton shumë, ke marrë pjesë në disa festivale dhe je shumë i mirë dhe i talentuar. Mirë se na erdhe. Shkodra. Dhe mirë ti ti nuk ka nevojë për asnjë eloze. Lamberti Organxhi. Lamberti. Si ke guzuar ti sot Elios të vish pa kaseta? Unë, ja të lutem shumë, unë vi gjithmonë i përgatitur. Sot nuk i kemi kasetat e Eldisit se nuk është ajo gjeneratë, po duke qenë se kishëm Ermira Babaliun, unë nuk mund të rija dot pa cilë albumet e Ermira Babaliun. Atër, ku e kam kamerën? Kjo albumi këtu është i vitit 93 kam përshtypjen, nuk kam ndryshu shumë mira, maksimumi këtu është brune, të është bjonde. Bravo. Kaloj në albumin me Serenata Korçare i vitit 96. Ua, çfarë? Kaloj albumin Pres, duhet të jeti 2000-shi, 2001-shi diçka e tillë. Oh my gosh. Dhe albumi Madhëmendja e fundit i Mirës që është Mall, album viti 2003-2004 me këngë popullore dhe meqense Bravo! Ne jemi këtu. Po pa po paketë. Do vija edhe ti po. Për që akuar si nga Amerika Do bajt të këndër Apo të ta regjia Jo, unë koleksioner shumë albume Falem derit shumë Kërë ati unë djeve Kur pej një brez të ri që ruan me fanatizëm Punën të ndë
Me thënë të drejtën e para e surprizuar, e dyta po mikin fjalët që dhe se kam zakon të mikin pse. Dhe u përdojte se të zdo dhe syzet, po ti... Pse e u preke? Që do me thënë, jo, është një gjë, që vjen një moment që ti plotëson veten, dhe tërkuptimi i kësaj gjëje që është bërë, është vazhdimi. Dhe më bukur se në këtë formë, me këtë brez, nuk më nga vete këtë në torare. Një zuar, zuar, misë në erë një zuar. Mira, në më kërëj edhe këtë zuar që në pare të rritë e këzirës, ku e ke kënduar dhe këngë një jetë nga jeta ime, ke qënë tre muesha shtatë zanë me vajzën. Dhe një kosisht, dhe nusja të jamur sheot, kompozitori, ka qënë tre muesha me kë, me DJ Sardin. Pse nuk e ke thëmë të jamur dikë ke qënë shtatë zanë në sakoje? Ishte fjala se nuk e dija do më mbetesh e ta këndoja apo jo këngën. Ashtu. Kështu që unë këndova për atë çka do vinte, krijova kujtimet e të ardhmes, nuk i krijova unë, i gjeta bashk, aq bukur dhe në fjalë dhe në muzikë dhe jam shumë e lumtur që u realizua dhe besoj se u realizua bukur se ka dhe një histori të vogël nëse mund të vazhdojum. Mbarsi e madhe kjo këngë. Mbarsi e madhe në fakt shumë sepse fëmijët faleminderit i kemi shumë. Faleminderit. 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 Vazhdojmë me pjesën e tjetër. Kam një pyetje për Eldis. Dua të di, çfarë të lidh ty me Sherif Merdanit dhe Tamur Sheo? Në fakt, mua me Sherif Merdanin, që në moshën 10 vjeç, mund të them, që më ka përnjek, sepse mami për ironi të fatit, au kur ma prezentej maestraja që më tha do këndoshta një këngë të Sherif Merdanit, më ka në ardhë vitet kësho rumullak, dhe me thanë, duke më thanë mami, pse nuk lunë kërë jenë s'kejnë dhe rinë kështu si boost, sepse Sherifi nuk është se e kishte shumë këtë koreografin, le të temi, vetëm rritë estatik një pjesë, a unë kërë isha pak me i vogël normalisht kisha ndrojtje, gjithë më më thote, luj pak alë mos rejë si Sherif Merdani, kërë dhe që tokë me kongën e saj, ta është të dhe më dhe jërë më për para. Ndërsa me Flamur Sheon, thjeshtë, unë i kam njoftë kanë të ti normalisht, por këshu qasje nuk është se kam pasë në për para. Po pa tjetër. Jo, jo, brez, po Gacian është tjetër. Pa tjetër që njetë edhe jemi krenarë që kemi arritur të dëgjojë muzikë. Bravo, shumë e bukur vërtet. Festina, ke pasur një bashkëpunim para një viti me të madhin Flamur Sheon. Dua të di, si të priti dhe a ishte shumë i rept ndajteje? Se shkollë e vjetër e? Profesor Flamur, në fakt, ka 3 vite që duan të bashkëpunojmë. Edhe ishte, në fakt, para 2 vite ka qenë bashkëpunimi në festivalin RTSH-s, kur morëm edhe çmimin e tretë. Ka qenë shumë i rrept, në fakt, po kjo mënyra rrept mua më bën mirë si artiste. Ska si shkollë e vjetër. Edhe... Për arsye që ka qenë ka që i disiplinuar, më ka bëtë t'i theme dhe profesor një farë mënyre, se gjatë gjithë kuës ka qenë kështu me orar, me prova, me gjëra. Ashtë e ti ka dhe... Po ti s'ishtë? Unë e jam shumë korekte. E ka dhe notën për korekësit e profesor të jamur. Pisa ka mund diçka për Lambert. Lambert, Juliana Jorganxhi e keni halë. Êshtë personalitet. Ka një pen të shkëllqyër që nuk e di e arim. E për shëndetëm se të ndodhën Italia, po jo, Lambert. Ajo, ka bashkëpunuar me Flamur Sheon, që është po aq i madh. Cilat nga këto këngë do marrin pjesë në koncert? Nuk është Lodër Dashuria, ka këngë Irma Lipohova, është këngë nga Anita Bitrit, askur zë të besoj që në koncert vim me versioni era rusit, është këngë e para që i visi Makut, në sytë të tu, është teksti prapë Zhuljana, edhe këndonë Irma Lipohova dhe shumë tekstet tjera. Do më thëmë zbuluam shumë nga shumë gjëra, po, ka dhe shumë të tjera, po. Shumë kualitativ. Desha shumë të shumë, inisiatori këti koncerti isha unë me gjithë moderatorën e dhe është kemi bërë një përzgjedhje se Flamur Sheu është një histori në muzikën shqiptare, ka vënë të vulën e ti dhe është gjenerata e krajkës e kujtim larës e këture penës arë. Lalos. Dhe kemi përzgjedhje gati rreth mbi 17 këngë, që ishin nga, i kishte shumë... Nga 500 këngë që ka afërsisht Flamur Sheu. Në koncert do jenë më shumë se kaqë, që kemi përzgjedhje më shumë nga ritmi, nga stili, nga melodie, nga gjithë gjërat i kemi përzgjedhje në koncertin recitar që do bëhet në datë 1 maj në Teatrë Operës Balletit në orën 8, që do jetë gjithë kasti një në rreth 11 këngëtarë me gjithë formacionin tim orkestrar. Nga brezat e vjetër dhe brezat e rinj? Nga brezi para 90-ës deri në brezën e sotëm. I falenderoj dhe formacionin tim orkestral, bendi, rreth 15 veta, instrumentë muzikantët që kanë bërë një punë shumë të mirë.
deri tashi dhe shpresoj që do t'ja dalim sa më parë. A si diskutohet. Mirë, mos të vazhdojmë tani, do shkosh tek piano sepse Festina do këndoj vetëm një moment nga kënga e Parashtivisi Magot, mes nesh është dashuria. Faleminderit shumë Festina, faleminderit shumë Lambert, imagjino çfarë do ndodhi në koncert. Do të shumë shumë pa. Me që jemi te koncertet dhe festivalet e fundvitit. Leila. Edhe pse jeton në Amerikë, ende mban ose ke një honën më saktë, një prej këngëtarëve të veshur më bukur, më me stil, më trendy. Dhe dua të di, domethënë kush të ka ndihmuar gjithmonë? Ku e ke marrë frymëzimin dhe pra të veshin që ke patur në një prej festivaleve që ka qenë një zi? Dhe e krijoj shumë bujë, me shumë polemike, vetëm për shkak të ditave që kishe këtu. Po, vetëm për shkak të, imagjino ta kishe vesh këtë, që ke vesh sot. Jo. Ishte një kohë që duket e pabesueshme sot, që fustanet e zi nuk lejoheshin në skenë. Edhe, por në fakt e zeza është elegante, është shumë gjëra. Edhe unë u vesha, më tha Vera, gjo mira. Vera Grabocka, cilën e përshëndet dhe ka qënë supportusja me madhe të tjë. Bravo, Vera Grabocka! Ka, po fustani zi, i thash, po jo, në është petri zi. Po se si është ta, unë e shikoj se fustani zi, jo, ka këtë gjënë e ndritur, tu që hajsh zezën, qeshën ato, po në faktu përqyë shumë, edhe ishte një mini revolucion, ose një mini guzim, se sot duket shumë e që diqme, por atëheri duesh e pak guzim, duesh e pak tolerancë për atyre që drejtonin. Edhe shkëlqen sot. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ka një mini sfidë për Ermirën sot me Elio. Ose vdes për sfidën. Në qoftë se DJ Sarti do bënte remix një nga këngët e tua, si do ta performoje ti në një klub? Cilën këngë Elio? Kam përzgjedhur Harroja Harroja ti dashurin tonë. Hopa. Harroja. Jemi në klub tani. Hajde pra. Me këngën. Duhet ti tregaton kam përshtypjen. Okej. Let's go. S'kam të drejtë të zurum të këngë, se ty goqe dashur o goqe të folja keq mbrëmë, ne bashkur unë damë. Ej, nuk tham lam të mirë, po tham lam të mirë. 1, 2, 3, go! Të lutem ti falma gabimin e rëndë, se sot se mbra ime është të këngë, por vuan e jodja dhe dim jes durohet, por prap nuk bashkohet. Harroje, harroje ti dashurin të largoje ti brengat e lumë të rjeto. Harroje, harroje ti dashurin të
Faleminderit Mira. Super. Bravo Elio. Jo, është shumë bukur sepse kështu nuk dukem dhe unë që jam aq e vjetër. Po ku je vetë ti? Jo, jo, po shumë i hak. Me që është kënga, me që është kënga. Energjia jote na përcjell ne të gjithëve sot këtu. Për energjinë e mirë. Dizajni, e morë vesh tani një këngë të Ermirës ta bësh pjesë të playlistave të tua. Unë mendoj Elios merr ekskluzivitetin të drejtat e autorit nxirës është super. Nxirë. Nxirë e ke që sot e meriton. Çfarë këngë do doja në shpirt bëj remake? Mira dikur ka pasur një këngë të çuditshme. O ti moj qupa avokate, me këtë të më veçnë ato dolarë. Ashtë popullore, po për një remix. Shlidhje ke ti me qupën avokate. Shiko, është një gjë. Këto janë këngë shumë të vjetra, që janë bërë pa vëmendje. Dhe unë tash ti ke shumë të treguar. E, mi mirë. Unë i ka marrë ashtu si që kanë qënë, edhe nuk e kam vërë mendjen që mund të vinin mendje kaq të bukur analitike që të më ven mua për balë kësaj këngë në vështirësi që zdi që farë të te. E më mjërë ta një ka më të mjëra. O ti moj qupa, moj avokate, në moditë. Do me thënë, po mirë ta, po mirë më avokate ka që mbajzë në faktë. Ke marrë një avokate. A të tashë po prasë më ndje për tekstit. Mira, pa një mdejë shumë në Murseu që në datë një majtë do të mbledhësh disa nga artistët më të mirë dhe brezin e ri për të kujtuar disa nga lethemi kërëvepa që ti ke lënë në muzikën shqiptare dhe gjithë të që duan të shkënë tek Teatri Operës e Baletit sepse do të shojnë atje një super koncert. Do të mbyllim tani me diçka që do të shojnë nga ti për Sherif Merdanin. Eja sonde, eja dashurim të duan të kem pranë. Ka unë dëshirë të bisedoj me ty, veç me ty. Leti të rasim vitet të nësot, atje ku fshirë në janë. Leta shohim njëri tjetrin zemën drejt në syrë. Në kujtohet ajo ditë, ku më erdhe dashurim. Dhe më shmëndem e në pëthem në katarë. Kur arrojshim në seksin si të deo unë dhe ti. Braba kujta shpisikja kënje shtare. Ti më shërë në përëndra dhe të mba një mëngjes. Lodur fati që ka në zemër dashuria. Rjeta në di unë sa po vuaj o sa keq. Dhe nëse ka me të vërtet i ku një përjesi. Do të takoj, do të takoj. Nëse ti një dit dhe nga ëndra të mbija. Dhe asë në shpirti nuk do të razoj. Lëre dashurin ku e vre dashuria. Ku s'ka dashurio, së mund të dashuro. Jo, jo, jo. Nëse ti një dit shpirti nuk do të razoj. Lëre dashurin ku e vre dashuria. Ku s'ka dashurio, së mund të dashuro. Jo, jo, jo. Së mund të dashuro. Bravo! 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 Se në ndërrimet e mija pa pritu, yre
faleminderit. Kemi hapur pjesën e dytë të gjysmës së dashnia me një nga këngët e tua, Pranë të kaltrit drejt. Pranë të kaltrit drejt. Ti ke dhënë edhe një emër në videoklipet shqiptare. Tani do të shohim një 15-20 sekonda nga një pjesë videoklipi, se aty ka ndodhur diçka që desh dyrsoj diçka në jetën tënde. Ta shohim? U emocionova. U emocionova shumë. Ta këndoj pak. Patjetër. Tani. La. Një la. Ta këndoj pak. Në një rrëm prej streve, të një prej shtëpive, të gjonim të heshtu, në pikat të qilu, dhe lejta sfityr. Ja maja në tua dhe buskat e njoma, ja puthja në zitua. Faleminderit, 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 faleminderit. Ani, mos më ka lëkë kështu. Na emocionova. Buri jotë ishte ai që përqafove, apo? Jo. Ai ishte, okay. Po sa ndodhi tash thujti se ka një kleshk aty. Ai ishte është Koli, një djalë i ri, që është akoma i ri, që merrte pjesë në atë grupin e xhirimeve tona dhe kjo ishte një nga netët kur ne bënim. Ku ishte buri jotu? Tani, këtë do të thosha që pas këtij klipi, pasi doli, njerëzit thonë na kanë dar shumë herë, po kjo ishte një nga ditët. Po. Dhe arsyeja ishte se unë isha atje me Kolin, ndërkohë që Sandri, të cilin e përshëndes dhe e dua shumë për të lirinë e madhe që më ka dhënë martesën tonë etj etj, ishte atje sepse duheshe binte shi, edhe ne morëm një ose grupi mori një zjarr fikse që bënte shiun dhe Sandri ishte atje në këtë grupin që mbanin ato gjëra që sosë është fjala Sandri, do të thonë goja pullëshe edhe bënd aty. Jo, ma nuk pullët atje. Drejt. Angjokis, po të kishtë në shpo, kishtë anike pullët me a Sandri dhe kështë e bërë në shu atje. Ato janë improvizime. Do më thonë, me sa po këtë Gracianot, Sandri vdes për ty dhe ti vdes për Sandri. Mimi, Sandri vdes për ty. Po pëse të harru me të marrë në telefon sa e që ti vjen Shqipëri? Jam shumë e lumtur për të pyetje, sepse me të vërtet nuk e di, atë nuk e di, sepse më hapën ca, më hapën ca. Dhe unë i them jo më shumë se mbrëm, i bje dhe thot, ja, ja, ja dhe të marrën pak, pa më vorim, i dashore ti, harron që vje që kejnë grua, kështë që ka e të më marrën, më marrën ditë marrën. Pa në më kërështë, Andri, e tje. Hore, bëjshaka. Ti ke një mardhën dhe shumë shkëllqyre me Sandri, një përgjyshe edhe gotën, do të apisim më vonë, Mariana, në përgjësin që është përgjyshe, kështë që në bëjmë shaka, sepse ti e shumë liberale. Jo, shaka tona në të marrë presje të gjatë, të sukseshme, sepse ka shumë liri, besim, etjere tjerë. Falem dhe gjithë. Êshtë liria, është eksperienca, është gjithë shka. Festina, këtë kokën andej, këtë kokën andej, këtu dorish, sepse Benjada ka një dyshe njësa për ty. Tani, ti ke një zërë dhe një talent të mrekullueshme. E ke trashëguar nga gjyshe. Por me muzikët e gjyshit, çfarë po përgatit? Është vërtet ko vite në fakt që du mi bo një album me këngët e ti, mi risjell në muzik. Gjyshe em ka qenë këngëtar, Mazlo Mejzini, njëhet si këngëtari, si kompozitor, kantautor dhe instrumentisti i parë në Kosovë që ka bë muzik qytetare populore. Populore, një të edhe pite për gjyshin të. Do të kujtosh diska nga gjyshi, a kapela? Me që jemi ofër mujit majit, është një këngë soj bukur mujit majit edhe është një ndër këngët më të kënduara. Lirësh mujin me shkrua në YouTube, është kënduar nga gjithë artistat. Po, është vërtet, në fakt se kam parë, po. Si të ri, ashtu 10 vjetër, e kanë kënduar shumë cover. Një strofë, një refren. Sa i bukur mu i majit, lullet qedi në drano fidi, lullë zoj fusha e kodra e madi, mirja thot ka angëz bëllë bëllë, lullë zoj fusha kodra e madi, mirja thot ka angëz bëllë bëllë. Bravo! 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 Bravo!
para se të luajmë me diçka me maestron, diçka nga Jara Skodrani që ti mbaron pas atyre, ti ke bashkëpunuar dhe me dy producentë të huaj, të cilat kanë producentë e Abbas dhe Britney Spears. The Britney Spears. Wow! Urina. Bravo. Po pse nuk e bërtet me të madhe, njerëzit nuk bashkëpunojnë dhe thonë që kemi bashkëpunuar. Ja, që unë kam modestin, kështu se. Edhe si ishte Britney? Më bëri kala? Jo, nuk jam taku me Britney. Po ma të që, ti lojnë Britney. Janë njerëz që kam punu u kohë më parë. Sa mësove për i tyre? Thjesht që muzika, në fakt janë producenta suedez dhe ata janë njerëz që kanë shumë shije për muzikë dhe janë njerëz shumë korrekt. Që do thot muzika s'ka kufi. Pa. Se mos ta hikën andej. Jo, ata shumë rastisht më kanë dëgju mua në YouTube, këto Eurovision Contest që bëhet festivali fund vitit në Shqipëri, e kanë pëlqy zërin time dhe më kanë ofru 3 këngë, njëra ndërtohen për qëvë dhe... Bravo! Bravo! Tani do të gjëjmë një strofë dhe një strofë dhe një refren të këngëve shkodrane. Po. Maestro? Hajde! Hajde! Pranve që kemi vokale, ka është jashtë zakonshme. Bravo. Gota, ma keni lënë pak me një anë, Eldisin si jemi të fundit. Vokale të rinjsh. Pa tjetër. Unë fakt kam një pyetje për Eldisin. Si ke kaq qef grupin Djemë të Detit? Qa tërheq ka i shumë nga muzika e tyre, duke qënë që nuk je një ti brez, në basë të se jeni aty afer, kom shi? Po, në fakt jena afer, aty Shkodër Lesh. Po, unë kam lujt rock, këngë të mija të para janë rock, praktikisht. Ndo është amë lillë dhe fakti që kompozitori që ka kompozu këngë të mija, është kompozitori këngëve më të mira të Djemëve Detit, si që anë Mos Qaj, Lam Të Mirë. Ah, po. është Bojar Dasi, cilin unë me përshëndes, dhe unë punoj me të njëtin kompozitor që kanë punua dhe ato. Fati im, le themi. Pastaj, zëri Gentit normalisht për një rocker si jam dhe unë besoj, se cili nga këngëtarët e rockut e ka adhuru normalisht. Unë jam një nga letëtemi pasarësit, por që Gente Malia i ndjeri normalisht ikon e rockut dhe për këtë është grupi jemi preferum letëtemi shqiptarë. Grupi si thoni ta dy gjojmë? Hajde! Gjene, të mëra ku keshe?
Lela, qa meraku kishe? Merakun e kam për Luizin, unë gjithmonë aty më kërë. Qe shkodranë? Ne si shkodranë që jemi të talentuar, vetëm unë si jam të talentuar, shkodranë e Lela. Je talentet të tjera. Po, po, mërë. Ona, duat të ti qëfar të lidhë me Luizin, dhe duj bësh një këngë Luizin, një këngë rock, për shumë, pëse jo në shkodranë Luizin rock? Me Luizin, në fakt, në lidhë përveç se që nërë i shkodranë, unë kam studiu të njëtin instrument që ka studiu Luizin, me të njëtin profesor, ka studiu për fagot. Qëfar i bje, Luizin? Fagotit i kara, nuk i bjenë ma. Fagotit që... Fagotit posh. Po, fagotit që ta kuptet dhe të shikuzit, është ajo vegje që ka lutër ceket dikur tek një telekomunikisht më fagotit. Ka një pips të vokët, ajo. Pips. Pips të vokët e vjenë. Oke, të tani të dëgjojmë... Kënësin si krejtë. Mirë, të dëgjojmë tani një... Nga kënga... Nga... Djem të detit, që të për ty i thura. Djem të detit. Djem të detit. O ti e fryve veç një herë. Ta min nga bimjet mos të druaj. Të zjarit njësur që ka qumë të djeg. Ta min nga bimjet mos të druaj. Të zjarit njësur që ka qumë të djeg. Sa shumë e që kam nga vuaj. O si s'mu shkoja s'pak në mëndje. Se ëndra që për ty i thura. Do më jetë një nga shumë ëndje. O në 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 sa shumë që kam nga buar. Si s'mu shkoja s'pak në mëndje. Se ëndra që për ty i thura. Që kam nga buar. Si shme shkoja s'pak në mëndje. Se ëndra që për ty thura. Do më jetë nga shumë ëndje. Njërë të fundit e. Sa shumë që kam nga buar. O si shme shkoja s'pak në mëndje. Se ëndra që për ty thura. Mbarove ke dhe një ditë fundit. Jemi dy të fundit, Maja dhe dy të fundit. Po, mira, ne të dyja jemi bërgjyshe, ti ke dy një mbesa që ke dhe unë kam një të lutem, do më thua shpak, si ndjesh. Si ndjesh. Jo nga jo gjoja që ti. Jo, si ndjesh. Ha, po, si mirë atë. Si ndjesh. Si ndjesh. Si gjyshet me njëna tjetra. Gjyshe. Ne, ne. Po, disu, jemi shkojnë të vjetra. Të jesh gjyshe është një status është më i bukur në botë. Nuk kam, nuk ka vërtet. Ti ke një nipë një mbes? Dhe një kam Lunën dhe Lendin. Po. Luna dhe Lendin. Faleminderit shumë. E di si ndjehem? Si se jam ndjer kurrë ndonjëherë. E kuptojnë të tërë ato. Domethënë në momentin kur realizon një gjë 2 3 4 dhe vjen ky momenti, për mua u mund t'i le të tëra për hir të faktit që ata atyre ju duhen për të rjetën, është një punë e bukur, punë e bukur, e rritje sa është një dashuri pa fund. Dashuri, sakrifit, gjitha është një gjithë fund. Jemi dhe të fundit, Elosi, kishe një merak? Ka një merak, në fakt, duke qënë se shpesh unë dhe Marena Kondi kemi një batut lup-lup së bashkë. Lupi-lup? Sot në kanë lënë largë, do lupemi së largu. Po. Ermir të të pyes, kur je në Amerikë, kur je jashtë, merë mali më shumë për festivalet, apo për lakëror? Të themi gjohë? Tre. As për njërë, as për tjetërën. Vetëm për festivalet, nëse, sepse lakrorin e bëj vetë. Dhe ju vetëm e bëj, për bëj dhe lakrorin dhe byrekun dhe ta gjërat tjera, sepse, nga një herë unë ledzoj shumë, kur jo me lodin libra, thëmë që më duen mua këto. Atër e vetëm gatuaj. Ermira, ti e vërtet bën lakrorin, që herë haburi, herë hati dhe të dy bashkë, po ne kemi nona plot me gjona që bën lakror, shdo legatimi të gjyshet dhe të mamave tona, a i sa është ndruar në ushqimin më të preferuar të banorve të Big Brother VIP Albania.
Faleminderit Nona Plot Megjona dhe nëse shkon në Jug. Do hash atje Nona Plot Megjona. I keni gjithë asortimentet. Do ta provojmë. Nëse ka një gjë që unë çorientohem, këtu është Nona Plot Megjona. Shikoja dhe unë. Dhe jo vetëm kaq, po dhe prezantimi është excellent. Sa këndosh atë këngë ti ka? Po jam shumë këndosh. Do këndosh këngët? Pasi unë të falenderoj që ti gjetë kohën dhe erdhe këtu. Faleminderit Festina, faleminderit Eldis dhe gjithë ju tjerët, të cilët erdhën këtu dhe sollën një lloj kënaqësie edhe për të shikuesit. Le ta mbyllim tani me dy këngët, Kalibar dhe Arap. Kam kohën që duhet të së një kalë të bardhë, të rendit e natë bashkë me të në për safanë. Rend kalë i rëntu në fryne dhe shkelet barë. Pse i, pse largon, pse safrohen i kali. Rend kali, rend tu në fryner dhe shkelet bari. Oh, oh, oh. Pse i, pse largon, pse safron.